Rama së shpejti në burg. Ish deputeti i PD-s Ervin Saljani nga Korça deklaroi se Edi Rama e ka afër burgun dhe se me burgosin e tij Shqipëria do të bëhet si mbar Europa. Saljani tha se Rama përmend shpesher burgun në ligjërimin e tij politik, por se atje do të përfundoj vet. Edi Rama shpesh në ligjërimin e tij përmend burgun. Ne i kërkojmë llogari për arsimin. Ai tregon burgun. Ne i kërkojmë llogari për shëndetësin. Ai na tregon burgun. Ne kërkojmë llogari për papunësin. Ai prap përmend burgun. Rama e përmendaj shumë burgun sepse atje do të përfundoj ai dhe klika e tij kriminale që drejton vendin. Ai e ka vendin në burg për krimet që kjo qeveri ka sill shqiptarve. Vetëm pasi Rama të hyjë në burg do të çlirohet Shqipëria. Atëherë do të vi liria e Shqipërisë. Rama ta di se lirin nuk e burgos dot, ka deklaruar Saljani nga qyteti Korçës.